Jordan Johnson përndryshe është ish UFC fighter, rrjet në PFL tash, është niveli më i lartë i MMA. Qysh e kena pru ta këtë, qysh një këtë gatë me klubin e Karabs Fight Club në Ferizaj, me Karabin dhe Taulantin, të diskutu, të e bo një mënyrë qysh me pru ta këtë me mojtë një ushtem, me mojtë seminare, me treguet, trive, nuk nga bëjshin kur punt, si isha unë e këtu, ata ishin ljarë, edhe kështu që e kena gjetë një ku, që me pru këto për fatë mirë, kjo kej lirë, e gjetëm një person që ja paguen biletën e bjen ko, njërë vëllënetare, veç një orë me nga tregu këtu, se si pas fjallëve që e kena dërgu, që kishë interesimi është i madhe, që peshe dhe kjo vetë, edhe orë me një nacitë madhe, edhe si pas tine është i habitën, edhe pe interesimit dhe pe interesim, dhe, më për interesim, po për dytunis që e kanë djetë.